Hajde po mi gati me shku në Kosovë. Më vin ko pak më kfill. Eye patches. Nashta në një muj më kfill. Që kufiri, halo se kom shel. Vazhdojna me një mes. Kur udhtoj, përdori gjithë lip stain, se e di që rrugës më qlyhen edhe nuk kom nerva me i lykas disa herë. Make-up u kry. E më shelim kufiri. Kufirin e njëjti, halo i njëjti. Pas me konë në luftë u bo, veç edhe pak edhe ku me ndry. Matim kufirin në 19.4. Perfekt. Qërë në qysh i lotë dera e hymës me di që që kjo punë u kry. Flokët i kom gati, veç kom i kry. Buk nuk është që po mohet shumë, ama shaci ka thonë mos me u nis pa hongër, kështu që shkojna me një bolognese. Plus dje ma ka prej do poston ma kalon gati. Ka thonë haje para se u nis. Tash po mërzitna që po shkoj pa to. Qika, nëse burri nuk i rrin gati që shto, a është i duri? Veç pak shumë pas ka prej. Outfit of the day, kapuqi, shorte, patikat. Dhe ja ku jemi në aeroport. Faleminderit. Dhe ja ku jemi në Kosovë. Nëse nuk besoni, që e stili i papuqe. Bye!